Për ça duhet jem xheloze? Për ça duhet jem xheloze? Ti mendon se unë nuk kam zgjuarsi për të luajtur? Ose nuk kam jo, kapacitet të ofendoj? Apo mendon që kam zgjedhur të po bëj kështu? Po dhe ti ke ofendu bre. Kë? A keni thonë jeni bubrreca, rrubeca, burreca, po. Sabeca. E shka i bjen? Speca, burreca, shka mos na ke thonë? Po, e ke po. Merituar. Po, nesër ja keni shtratin, ku kush tha kursen? Kujt? Labit. Labit s'ja kam ndreq shtratin, Labit e kam ndihmu me i fut një Jorganin çarçaf. Po, rregull, vazhdo. Dhe jemi njerëz. Radhë parë, pastaj jemi lojtarë. Pse ashtu? Shko po ti me Hygi me tezën apet jeni bashkë jo se po këshyri bashkë, po keshi bashkë, po jepni drejtën bashkë ka bashkë. Po shkoni bashkë në shtëpi. Po të paktën unë besoj po që Klodi meriton finale, kurse ti dëgjove që meriton finale nga njerëz që bën ironi dhe nuk e kuptove fare. E kupton ku është diferenca? A pse xhelozia? Xhelozia, po ç'a xhelozia? Po? Ironi pasa mendu po, pro, po. Katër lojtarë thanë me shku në finale, kjo thot ironi, ç'a xhelozia? Po, di tre lojtarë që e kanë bërë me ironi. S'di valla mu vlerësun edhe por, pro, do sene i kuptova, po ti si shese për pra, xhelozisë nuk i Se mjegëll, kur je xheloz, ki mjegëll. Mjegëll para syve. Nuk e ke kuptu fare që ka qenë ironi. Mjerozi. Kupton, ja, kjo është kapacitet. Ironi, 4-5 vetë më thanë me po në finale ironi? Tre i di unë. Ironia? Atëherë ty inati, po. Po pse më vjen inati? Po, a po thosh ti ironi? Qysh pra Lodrimi të nga qatë qytetari do të para miliona?